borxhi që kemi njëri ndaj tjetrit, njerëzit mes vete. Dhe këtë borxh nuk don Allahu, nuk ja fal Allahu njeriut përderisa njeriu nuk e lip halallun për njerëzve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thoshte, kërkoni halallokun për njëri tjetrit sa t'jeni gjallë, se në ahiret halalloku është me sevape dhe gjunahe. Aty nuk ndërhyn Allahu i madhreshëm me ta fal borxhin që ja ki dikujt. E borxhi nuk është veç pare. Borxhi është edhe fjalë. Borxhi është edhe zullum, edhe padrejtësi. Andaj kur vjen momenti besimtari me kalu urën e siratit, në djathtë edhe në të majtë të urës së siratit janë disa kthetra. E ato ktheta janë obligime që i ka njeriu karshi Zotit dhe obligime që i ka njeriu karshi njerëzve. Dhe nëse s'ka arrit mu pastru prej obligimeve të veta karshi Zotit dhe obligimeve të veta karshi krijesave, ato e marrin edhe e hudhin poshtë në xhehenem, Allahu na ruaj.